Bashkimi Evropian reagon për sekuestrën e vendosur mbi televizionin Agon Channel. Përmes kësaj letre, ambasadorja Romana Vllahutin tekson se po ndjek me vëmendje të veçantë këtë rast, pasi sipas saj liria e medias është një çështje me rëndësi të veçantë. Dua t'ju siguroj se ne po e ndjekim me kujdes çështjen dhe zhvillimet e fundit të lidhura me të. Bashkimi Evropian i kushton një rëndësi të veçantë respektimit të rregullit, të ligjit dhe lirisë së medias. Ambasadorja Vllahutin pohon se Bashkimi Evropian e sheh transparencën financiare të medjave në Shqipëri si një sfidë madhore dhe me ndikim në lirinë mediatike. E pikërisht në këtë linjë ka qenë edhe qëndrimi i investitorit Francesco Pecchetti. Ai është i pari dhe i vetmi pronar në media dhe më gjërë që lançoi idenë e misionit të transparencës. Përmes Agon Channel ai bëri transparencë mbi aktivitetet dhe investimet. Ndërkohë, përgjatë këtyre javëve të fundit, ka bërë publike origjinën e parave të investuara në Shqipëri, të dokumentuara që vinë nga Deutsche Bank përmes dokumentit të bankës Unicredit në Luksemburg. Agon Channel është media e vetme në vend ku punojësit nuk punojnë në të zezë, por ju paguajnë sigurimet në vlerën reale të pagës që marrin. Ambasadorja e Bashkimit Evropian e mbyll letrën e saj me premtimin se do të vazhdojë të monitorojë nga afër zhvillimet për këtë çështje. Reagimi i kreut të Bashkimit Evropian vjen në përgjigje të letrës informuese që drejtuesit e Agon Channel i drejtuan ambasadores, duke e njohur me rastin e Agon Channel dhe sulmin ndaj kësaj media.